Qartësinë e detyrës që kanë ngarkuar demokratët në lartësinë e detyrës që ka një institucion politik kryesor i një force politike, arriti të përkthej më së miri kërkesën e kahershme të demokratëve dyveçare, por edhe të përkthej më së miri një nga mesazhet kryesore të protestës së datës 20 shkurt. Bashkimi është gjithçka për demokratët dhe pas këtij vendimi për të bashkuar dhe unifikuar demokratët nga qendra në bazë, ne jemi në një etapë të re, siç e tham, edhe mbledhjen e fundit. Tashmë të gjithë të bashkuar do të vëshojmë cep më cep Shqipërisë për të justifikuar këtë besim të demokratëve dhe për t'i shkurtuar regjimit më kriminal dhe më korruptiv që ka parë në një historia ditët. Pas këti bashkimi dhe bashkimi të opozitës, kemi një mision historik për para. Misioni historik i yni është të rikthehet vota e lirë. Prej 10 vjetësh shqiptarët nuk votojnë të lirë. Prej 10 vjetësh regjimi kriminal dhe korruptiv i Edi Ramës blen, vjedh, shantazhon dhe tjetërson votën. Ky është një mision historik i yni dhe që të rikthehet vota e lirë do duhet se zbën një qeveri teknike. Kjo do t'jetë motoja e betejës ton dhe e aksionit ton. Shqipëria duhet të shlirohet nga kjo zgjedh barbare dhe Shqipëris duhet t'i rikthehet edhe vota, duhet t'i rikthehet edhe liria edhe demokracia. Nuk ka vini transparencë për votimin në kryesi? Kryesia nuk voton. Kryesia miratoj. Nuk votoj. Miratoj në mënyrë unanime draftin e që ju paraqitëm dhe ja qoj për miratim këshillit kombëtar. Këshilli kombëtar kishte vetëm 6 vota kundër dhe votoj pothuajse në mënyrë unanime këtë proces shkrirje të brëndshme ose këtë proces bashkimi aq shumë të pritur. Nuk ndryshon se falët për qeveri. Jo, as i vot kundër. Gati për të qeveri teknike.